Një eveniment shqiptar në downtown Detroit që kalon kufijt e imagjinatës, Albanian American Festival, do të shpalos për 2 ditë, nga 12 orë në zëmër të qytetit në Hart Plaza, shpirtin e kulturës shqiptare. Ditën e shtundet të djel, në datën 4 dhe 5 qershor, nga mesdita në mesnat, përroj i zhurmshëm kuq e zi do zbres në Detroit. Në të njëjtin vend ku janë zhvilluar koncertet më të mëdha. Në këtë festival do të marrin pjesë këngëtarët MNZ, Endri dhe Stefi Prifti, Gëzim Nika, Balbona Peraj, Luka Hajdini, Artur Matia, Merita Halili, Raif Yseni, Lab Logu, Hana Nik Prelaj, Albina Andreaj, Dorina Tiko, Indrit Mlika, Përparim me Faja, Fran Gjoka, Manjola Tërshana, Prel Marku, Anjeza Ndoj, Lirie Detvukaj, Verina Braka, Kledi Plumaj, Daniela Camaj, Fran Lucaj, Valentino Mitaj, Zef Duhanaj. Bukurie Domi, si dhe grupi Bashkimi, festivali do të shoqërohet nga një numëri plot muzikantësh, Albert Abedini, Gojart Kodra, Genti Çekorja, Met Mulla, Erind Emiri, Elvis Tërshana. Të gjitha stilet e rrymat në dy skenat të mëdha në një shesh gjigant. Do gjemoj qiftelia isoja, muzika e let dhe i popi e mbi të gjitha të qënin shqiptar. Në një tradit të re, që do mbledhë së bashku jo vetë muzikën, por dhe personalitetet të shquar të artit dhe kulturës. Në një manifestim të pamas, por kushtuar sa Shqipëris, aq edhe shenjtores vjesës saj në Terezës. Konkurse me gatime karakteristike, vendors, souvenirs, udhim nga qendrat fetare shqiptare me autobus falas. Ftohen të gjithë bizneset, shoqatat, bashkësitë fetare për të bërë pjesë e këtij eventi kuq e zi. Së shpejti, programin e plot për çdo ditë do ta gjeni në website-in ton albanianusafestival.com. Që ti dëshmojmë botës, edhe pse një kombi vogël ka një kulturë të lashtë sa vetë ajo, me dy ngjyra, kuq e zi.